cilët janë argumentet fetare që flasin për vlerën e pendimit. Çfarë fiton besimtari që pendohet te Allahu subhanahu wa taala? Shikoj se ndura, do të thonë s'ka dyshim se vlera më e madhe, fadileti më i madh i pendimit është se Zoti jo të don ty. Nuk po them se pendimi është shkak ti me dash Allahun xhaleshanu, por po them që Zoti jo të don, e don atë penduesin, e don Allahu xhaleshanu atë njeri i cili pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. Ndëgjoni hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men aada li waliyan faqad adhantu bil harb. Allahu xhaleshanu thot në hadithin qudsi, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu xhaleshanu, kushdo që tregon armiqësi ndaj mikut tem, nga ndaj veliut tem, unë do t'i shpall luftë atij. Robi im mund të më afrohet më mirë mua me atë çka e kam obliguar. ولا يزال عبد يتقرب إليه بالنوافل حتى أحبه. Vazhdimisht do të më afrohet robi im mua me nafile derisa unë ta dua atë. E kur ta dua, thot Allahu xhaleshanu, atë person, unë bëhem veshje i tij me të cilën dëgjon, syri i tij me të cilën sheh, dora e tij me të cilën kap dhe këmba e tij me të cilën ec. I këtill ai njeri i cili më kërkon diç, unë do t'i jap, e nëse kërkon mbrojtje, unë do t'a mbroj atë. Andaj, hadithi është, në thonë, pjesa e hadithit është, nëse një musliman i afrohet Allahu xhaleshanu me nafile, nëse një besimtar bën taube, ulemat kanë thonë edhe taubeja është prej nafileve, nëse një musliman bën taube, ta Allahu xhaleshanu thot, inni uhibbu, thot, unë kam e dasht atë. E çka mendon ti nëse të don sunduesi i dunjos dhe në ahiretit? Nëse val dikush, nëse gaza apo pronari jot të don, a thu val ka kënaqësi më të madhe se kjo në këtë botë? Nëse prindri jot të don ty në këtë, në thonë, më shumë, a thu është kënaqësia, a është një kënaqësi shumë e madhe? Po paramendoni nëse të don Allahu xhaleshanu, çfarë kënaqësie ka ai musliman këtë botë dhe natë? E çka nëse të donë Allahu xhaleshanu? Ndëgjoni hadithin tjetër ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allah abdan da'a Jibril alayhi salam. Nëse Allahu xhaleshanu e don një musliman, Allahu xhaleshanu e thret Jibrilin alayhi salam dhe i thot, ja Jibril, inni uhibbu fulan, o Jibril, unë e du filanin, edhe ti doja atë. Edhe Jibrili a.s. e don atë filan në të cilin Allahu xhaleshanu e don. Nëse ku e don Jibrili a.s. yunadi ahli sama, Jibrili a.s. pastaj i thret me laqet e qiellit dhe i thot, ja ahli sama, o ju me laqet e qiellit, Allahu xhaleshanu e don filanin dhe unë e dua atë, edhe ju kini me dash filanin. Dhe pastaj Allahu xhaleshanu, pastaj edhe njerëzit e dojnë krejt atë njëri. Kur e dojnë Allahu xhaleshanu, kur e dojnë Jibril a.s., kur e dojnë me laqet, edhe Allahu xhaleshanu ja shtrin në thonë kabullin, e shtrin në thonë atë dashurin në thonë mes njerëzive, që edhe njerëzit adunat. Por nëse Allahu xhaleshanu nuk e dojnë një musliman, e thret Jibril a.s. dhe i thot, o Jibril, inni ubghidul fulan, unë e urej atë njëri, edhe ti duhesh ta urrejsh atë. Edhe Jibrili a.s. e urren atë njeri i cili nuk i afrohet Allahu xhaleshanu me falje, me pendim, me taube, me nafile. Pasi që ta urren Jibrili a.s. i thirr banorët e qiellit, i thirr me laqet dhe i thot, o ju me laqe, Allahu xhaleshanu e urren, nuk e don filanin, edhe unë nuk e du, dhe ju me laqet nuk e mos ta duni atë njeri. Derisa Allahu xhaleshanu e zbret urrejtjen, në më thonë, urrejtjen atina njeriu të njerëzit, edhe njerëzit nuk e dojnë atë njeri. Andaj, kjo është prej vlera me madhe që Allahu xhaleshanu e don një njeri i cili pendohet. Po ashtu, prej vlerave të taubes është që Allahu xhaleshanu, vlera ditë është që Allahu xhaleshanu gëzohet një njeri kur pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. Është një hadith ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e transmeton Enes ibn Maliki,
thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lillahi ashaddu farhan bi tawbati abdi hina yatubu ilayhi min ahadikum. Allahu xhalla shanu gëzohet me atë njeri i cili pendohet tek Allahu xhalla shanu më shumë sa ai beduini, ai fshatari del me devën e tij në shkretin, edhe për një moment devja e tij largohet, kurse mbi deve e ka ushqimin, e ka hajën dhe pijen. Pas një kohë ai shkon te një kodër që ta lyp atë deve, s'mund me gjet, shkon te kjo kodër ta lyp atë deve, s'mund me gjet, edhe kthehet ajo hija që ka pushu, se mbi devën e ka ushqimin e vet. Edhe njeriu në shkretin, nëse s'ka ushqim, atëherë në këtë moment ki beduini e pret edhe vdekjen. Edhe duke prit vdekjen, në këtë moment Allahu xhaleshanu ja kthen devën e tij, mbi të cilën mbi deve e ka ushqimin, hajën dhe pijen, edhe kur i çel syt, e shef devën para syve, edhe thot Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, o Allah ti je robi jam, unë jam Zoti jot, gëzo, do thon gabon prej gëzimit. Andaj pejgamberi alayhis salam thot Allahu xhaleshanu paramenon çfarë gëzimi ka njeriu i cili i kthehet shpirti, domethënë për s'dyti. Andaj pejgamberi alayhis salam thot Allahu xhaleshanu gëzohet më së shumti se ky njeri i cili e gjen domethënë devën e tij në shkretin. Po ashtu domethënë është hadithi tjetër kur një grua në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam del me lip e vladin e vet mes robrave. Pasi që e gjen e vladin e vet mes robrave, edhe e merr dhe përqafon shumë. Edhe pejgamberi alayhis salam kur e shef atë grua duke e përqafu, domethënë e vladin e vet, thot Allahu xhaleshanu është më i mëshirshëm se ajo grua ndaj e vladit vet. Andaj këto hadithe, edhe shumë hadithe tjera ka që Allahu xhaleshanu gëzohet me pendimin e një njeriu, e një besimtarit. Do thotë që nderuam po respondojnë, njeriu bën gjuna, e fen lidhjen me Zotin e tij, pastaj bëhet pishman për atë gabimin, pendohet, gëzohet Allahu me të. Do mëshira Allah shumë e madhe. Kur ti e fen marrëveshjen tonë me Zotin, i bën gjunaha, që gjunahet fundit më mkon në damin tan. E pastaj ti pishman bëhesh, edhe pendohesh, Allahu gëzohet në kuptimin që elhamdullah që të kujtu. Elhamdullah që u ktheve. Elhamdullah që e morë vesh ti një Zot. Me të vërtetë këto hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam emocionojnë çdo besimtar dhe e nxjerrin në shesh vlerën e madhe që ka, që janë mësimet e fesë islame dhe rahmeti i madh i Allahut subhanahu wa taala. Do thon ka shumë, do thon edhe hadithe të tjera, do thon po i cek edhe dy hadithe që Allahu xhaleshanu do thon gëzohet me atë njeri, do thon që bën gjunahin pastaj kthehet te Allahu subhanahu wa taala. Ku do ta shpjegojmë hadithin tjetër që e vërteton këtë. Është një tregim me Musa alayhis salam. Musa alayhis salam i drejtohet Allahu xhaleshanu dhe i thot: "Ja Rabbi, o Zoti jem, si kemi ju përgjigj atij njeriu i cili fal namazet, si kemi ju përgjigj këtij njeriu?" Allahu xhaleshanu i thot Musës: "O Musa, kam ju përgjigj duke i thonë tu përgjigja." Prap Musa alayhis salam e pyet Allahu xhaleshanu, po thot: "Si kemi ju përgjigj atij njeriu i cili agjëron?" Allahu xhaleshanu i thot Musës: "Kam ju përgjigj atij duke i thonë tu përgjigja." Prap Musa alayhis salam ja nis me i parashtu disa pyetje Allahut, thot: "O Allah jem, thot si kemi ju përgjigj ai i cili shkon haxh, ai i cili e jep zakatin?" Allahu xhaleshanu vazhdimisht duke i thonë tu përgjigja. Por në fund thot: "O ja Rabbi, o Zoti jem, si kemi ju përgjigj gjunahçarit i cili të bën gjunahe?" Allahu xhaleshanu i thot: "O Musa, ai i cili mban gjunahe kam i thonë tu përgjigja." Sepse çdo njeri i cili fal namaz, ai njeri i cili agjëron, ai njeri i cili e jep zakatin, ai njeri shkon haxh, mbështetet me këto punë të Allahu xhaleshanu. Kurse gjunahçari mbështetet vetëm Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shkak Allahu xhaleshanu i thot Musës: "Gjunahçarit kam ju përgjigj 3 herë, sepse ai mbështetet vetëm mu, edhe ai i cili mbështetet Allahu xhaleshanu nuk e poshtërson atë musliman." Është edhe hadithi tjetër, domethënë këtë pikë ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inna rabbaka yujibu
من عبده إذا قال رب اغفر لي ذنوبي وهو يعلم أنه لا يغفر الذنوب غيره. Me të vërtet Zoti yt kënaqet dhe gëzohet me robën e tij kur ndëgjon fjalën duke thonë Rabbi ighfir li dhunubi, mi fal mëkatet e mia o Allah, kurse ai e din se askush tjetër pas meje nuk i fal mëkatet. Kjo pikë e dytë ishte që Allahu xhaleshanu me të vërtet gëzohet, krenohet me atë njeri i cili pasi që e bën atë gjuna, atë mëkat i kthehet me pendim duke i thonë o Allah, mi fal gjunat e mia. Është prej fadiletit të tobës, prej vlerave të tobës është që zemra jote, shikues të nderuar, zemra e muslimanit ndriçohet dhe pastrohet nga mëkatet. Ai njeri i cili bën tobe, zemra e tij ndriçohet dhe pastrohet nga mëkatet. Dëgjoni hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot Ebu Hurajra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha adhnaba al-abd nakata fi qalbihi naktata sauda. Nëse një musliman e bën një gjuna, Allahu xhaleshanu ja volos një pikë të zezë në zemrën e tij. Por nëse ai bën tobe, Allahu xhaleshanu ja fshin atë pikën e zezë, ja ndriçon zemrën e tij. Por nëse ai prap bën tobe, Allahu xhaleshanu prap ja vënon një pikë zezë. E nëse një musliman vazhdon duke bën mëkate, Allahu xhaleshanu ja mbulon zemrën e tij, domethënë me pika të zeza. Andaj nëse ai bën tobe, zemra e tij domethënë del shesh dhe ndriçohet tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj gjunahet janë që nëse një musliman bën gjunahe, është ndales për t'i punu disa punë të hajrit. Si thot Allahu subhanahu wa taala, kella bel rana ala kulubihim ma kana yaksibun. Jo, nuk është ashtu, por të këqia që i punuan, zemrat e tyre ju kanë mbulu. Do thonë, të këqia që i ki punu, do thonë, zemrën tonë ta kanë mbulu ato mëkatet që i ki punu këtë botë. Pastaj, si dënim që zemrën tonë ta kanë mbulu mëkatet, është kella innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Një mërsi, një fadilet i madh që muslimanët kanë me pa Allahun xhaleshanu ditën e Kiametit, por Allahu xhaleshanu ka me vandalu atyre që mos me pa Allahun, kush atyre që kanë bërë gjuna këtë botë, duke thonë jo dhe jo, atë ditë do të jenë të penguar prej ta shohin Allahun xhaleshanu ditën e Kiametit. Andaj tregohet, domethënë tregohet si hadith apo rast ku thua që kur pendohet një njeri i ndezët mes qiellit dhe tokës 70 treze dhe thret një zë se filani është pendu tek Allahu subhanahu wa taala. Filani ka ndreq raportet me Allahun xhaleshanu. Po ashtu tregohet edhe një rast në kohën e Musa alayhis salam. Një njeri ka lënë dhe i shef disa dhen me uq bashk. Edhe janë duke pyet, a thu vallë kur uqt, ujku me delen janë bo koalicion, kur ujku me delen po rrim bashk, kjo s'ka ndodhur në histori. Atëherë ndëgjon një fjalë duke thonë, kur çobani ka ndreq raportet me Allahun xhaleshanu, s'ka dyshim se edhe ujku me dhënë rrim bashk. Andaj njeriu kur i ndreq raportet me Allahun xhaleshanu, s'ka dyshim se Allahu xhaleshanu ja çel zemrën e tij, ja çel dhe ja bën dritë. Po ashtu pika e katërt është prej fadiletit, prej vlerave të tobës, është njeriu pendimi, njeriu e bën të ketë një jetë të lumtur në dunjë dhe në ahiret. Shikues të nderuar, nëse dikush don pasuri, le të bën tobe. Nëse dikush don evlat të hajrit, le të pendohet tek Allahu xhaleshanu. Nëse dikush don të ketë jetë të lumtur, le t'i kthehet Allahut subhanahu wa taala. Nuhi alayhis salam i thot popullit vet disa ajete. Thot Nuhi alayhis salam, në Kur'an, fa kultum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhi alayhis salam i thot popullit vet, unë u thash popullit tem, kërkoni falje Zotit tuaj, që Allahu xhaleshanu se ai vërtet fal shumë. Ai cili kërkon falje, Allahu xhaleshanu ka me ja fal pa dyshim. Pastaj, si shpërblim për katës i cili bën tobe, është
që Allahu xhaleshanu vazhdon ajetet duke thonë yursilus sama aleikum midrara. Allahu xhaleshanu, ai cili pendohet tek Allahu xhaleshanu i shton edhe shi me bojllok. Ai cili pendohet tek Allahu xhaleshanu thot u yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allahu xhaleshanu ju ja shumon pasurinë dhe fëmijët e tyre, ju bën të keni kopshte dhe ju jep lumej. Ma lakum la tarja'un lillahi wa qara. Ç'është me ju që Allahu nuk i shprehni madhërinë që e meriton. Po ashtu Allahu xhaleshanu thot me një ajet ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. Sikur banorët e këtyre vendbanimeve të kishin besuar Allahu xhaleshanu dhe të kishin pas frikë Allahu xhaleshanu, do t'i japim do t'ju hapnim begatin nga qielli dhe toka, por ata përgënjeshtruan, andaj i dënuam me shkatrimin për ata që merituan. Andaj këto ishin ato vlerat që Allahu xhaleshanu i ka bë për atyra që të cilët pendohen tek Allahu subhanahu wa taala, kërkojnë falje te Allahu xhaleshanu. Hoxhë nderuar, do thotë për kësaj që pam me të vërtetë ishin shumë vlera, secila pikë po të ndaleshim një nga një, do të na merr edhe shumë më shumë kohë, për mi përsëri domethënë të dën Allahu do xhelal nëse ti pendohesh, gëzohet Allahu me pendimin tan, të ndriçohet zemra dhe të pastrohet prej gjunaheve, pastaj fiton lumturinë në dunjë dhe në ahiret dhe fiton bereqetin dhe domethënë të mirat e Allahu do xhelal në dunjë edhe në ahiret. Padyshim këto vlera shumë të mëdha që nëse njeriu do të kishte pas parasysh në jetën e vet, para se me u pendu për një gjunahit, ose para se me vazhdu me një gjunah apo të kthehet, do kishte vendosur sigurisht që të